Data 9 tetor 2021, pamjet që shifni janë në Athinë, në Greqi. Dje në datën 8 tetor 2021, policia ndërhyri në mënyrë shumë të dhunshme në manifestimin, në protestën e mësuesve, të profesorëve, duke i masakruar gjatë manifestimit. Në këtë luftë, natyrisht, në këtë presion të madh planetar për të hequr liritë e njerëzve, Greqia është ndër vendet më të goditura. Kjo mbasi Greqia përjetoi edhe krizën më të fortë në vitet 2012-2015, ku forcat, veçanërisht majta me Sirizën, me Ciprasin, e dorëzuan përfundimisht Greqinë tek bankierët, te forcat shkatëruese, te familjet miliardere, të cilët kërkojnë slavërinë. Shihni çfarë pamje shumë të bukura të studentëve në mbështetjet e profesorëve. Është një gjë e jashtëzakonshme, një gjë e mrekullueshme. Kjo është lufta që jetojmë sot, por sido që tjetë, e keqja nuk ka fituar, e mira po ndeshet, dhe këto pamje tregojnë se në fund fare